Kthehemi përsëri që kosë ndëruar, jemi me doktoresën Sajdarasin, po flasim për bullizmin dhe kryesisht po flasim për bullizmin pa dashur në merë shqetësimit tek fëmijit. Doktoresh, jemi në një moment që do të kuptojnë përshikuset, ju mund të shpjegoni shumë mirë. Personat që kryejnë bullizm, janë persona që nuk e dinë që bullizojnë të tjerët, apo janë persona që kënaqen duke bërë bullizm, apo çfarë karakteri tjetër kanë? Cila është arsyeja që këta bëjnë bullizëm ndaj një personi tjetër? Edhe a janë ndërgjegjshëm që ky është bullizëm apo e bëjnë nga padia në mënyrë instinktive? Të gjitha janë këtu. Dua të bëj ndryshimin midis familjarëve dhe dikujt që është jashtë familjes. Po. Sepse familjarët në radhë të parë nuk nisen zakonisht me dua të bullizoj fëmijën. Mi po thonë, unë dua ta ndihmoj. Dhe kjo është ndihmë. Si psikologi ajo nuk është ndihmë as pak. Nërsa dikush i uaj, një individ që targeta të fëmijë që vishet ndryshe ose është një peshë të madhë, është i smur me spektrin autist për shumë, autik për shumë, a i person ose është bullizuar vetë dhe e ndjen të ketë fuqi mbi atë person të mitër, fëmi të mitër ose të rritër, ose nuk ka empati. Nuk ka se dhe një loj ndërgjegje ose keqardje në atë që bënë. Dhe kjo do të thotë që mënyra se si shikon a i qeshtjen, është që mua më takon që ty të bëjë këshu. E ke ti fajnë jo unë. Më thënë, është shumë ndërlikuar nga na psikologjike. Smundja e bullizmit në pikpamja shkencore, në ku kategorizohet, çfarë smundje është? Psiqike? Smundje sociale e personit, do më thënë, në se si shikon botën, jo në shoqëri, edhe në shoqëri është përhapur, sepse nuk kemi vetëm një bullist, kemi shumë, por kategoria e parë, ata që nuk kanë empati, ata që e shikojnë pjesën jo verbale të tjetrit, sikur në mënyrë negative, tani kam bërë studime duke vënë fytyra dhe duke i thënë atij personit, si të duket kjo fytyrë, ai më duket sikur më godet, më shan. Kjo është smundje psiqike, që quhet antisocial. Dhe këta persona që në moshë shumë të vogël deri kur rriten, përfundojnë në burgje duke vrarë, duke mashtruar, duke dhe nuk kanë as edhe një lloj empatie. Ndërsa pjesa më e madhe e bullizmit është problem social. Në qoftë se fëmia është abuzuar dhe abuzon, është problem social që mund të ndihmojmë. Në qoftë se fëmia ka jo karakter, nuk do të them karakter, po ka nuk ndihet mirë në vetvete, sepse karakteri si është formuar akoma, duhet të ndihmojmë. Për shembull, një bullist, një person që është bullizon të tjerët, ai ndihet shumë i izoluar dhe i keq kuptuar. Një 5% janë këta që nuk kanë empati dhe nuk mund të ndihmohen. 95% mund të ndihmohen, po duhet të vimë kolektivisht. Është bullizmi smundje ngjitse? Bullizmi mund ta quaj smundje ngjitse kur personi nuk është i formuar. Nuk ka karakterin e plotë të tij, sidomos fëmijët. Në qoftë se një fëmijë ndihet keq në familje, keq në vetvete, nuk ka karakterin e formuar ashtu siç duhet në anë pozitive, me impakt pozitiv, ai mund të bashkohet me një bullist, të bëhet edhe bullist si ai. Kjo nuk e di sa është smundje ngjitse, por më shumë që fëmia mëson gjërat e këqija nga dikush tjetër dhe nuk ka ndihmën e duhur të familjes, të shkollës, të vetes së tij për të ndihmuar veten të thonë nuk dua të jem si ky person. Ktu kemi dy subjekte, kemi personin që bullizon dhe të bullizuarin. Shoqëria sot me njohuritë që keni juve, si e ka më lehtë për të kuruar? Është më lehtë shoqëria të merret me kategorinë e njerëzve që kanë si qëllim të bullizojnë të tjerët, apo me të bullizuarit? Të dyja së bashku. Të dyja së bashku, sepse në qoftë se është një i bullizuar dhe një që bullizon, kemi dy probleme sociale. Mund na i thuash, afërsisht, cilat janë ato ilaçet që si mund të regulojmë një person që ka dëshirë të bullizojë të tjerët, pra si mund të kurohet ky person, dhe pastaj si mund të kurohet një person që është bullizuar? Personi që është bullizuar është person shumë vulnerable, shumë vulnerabër. Për arsye sepse, si që thasht dhe vetë dhe më përpara, në qovë sa i person është bullizuar, fillon depresioni, fillon angti, fillon frika, fillon izolimi,
keqkuptimin ndaj vetvetes, disa nga këta fëmijë dhe e besojnë që ndoshta kështu janë. Dhe kanë shkuar në vetvrasje, mi tani e shikojmë suicide 10 vjeçarët vrasin veten ndyrin bullizimit. Kështu që patjetër që ai person duhet ndihmuar sa më parë. Dhe kjo nis nga familja, nga shkolla, edhe nga ana psikologjike për të patur ndihmën e dur. Ma duhen tre sektorë të ndryshëm për të ndihmuar këtë fëmijë, që të mos kalojë në vetvrasje, që është gjëja më e keqe që mund të ndodhë çdo komuniteti, përveç familjes dhe vetes së tij. Disa nga shenjat e fëmijëve duhen njohur, duhen ditur çfarë janë shenjat e tyre. Disa fëmijë shkojnë në dhomë dhe mbyllen vetëm dhe mund të jenë në online. Në online hapen shumë dritare, shumë dyer. Dhe ai online mund të bullizohet shpesh. Prindi kujton se fëmija është i qetë. Po, punon mirë. Punon, po bën detyrat. Nuk lihet një fëmijë vetëm për shumë gjatë në rrjetet sociale. Unë si prind e kam shumë të vështirë vetë. Ama me bashkëbisedim midis prindit dhe fëmijës, ne bijem të akord të dy palët që do përdoret për kaq lloj kohe. Në të njëjtën kohë ka dhe forma të ndryshme për të ditur me kë flet fëmija dhe kush e bullizon, kush çfarë fjalë vliten, jo për ta ndjekur fëmijën të mos ketë as edhe një lloj privacy-e, por për ta ndihmuar, duke i thënë vetë fëmijës që unë më duhet të di të shikoj telefonin tënd sepse je i vogël dhe unë nuk e di se me kë flet dhe kush mund të se lëndoj. Doktore, ka pikpamja psiqike. Sa është e nevojshme që fëmija duhet të rri në këto rrjete sociale? A dhe a ndihmon fëmijën për diçka? Apo ne si prindër i lejmë këta fëmijët për të marrë me rrjetet sociale për të bërë punë të shtëpisë? Kjo e fundit ndodh dhe nuk po gjykoj asnjëri sepse i jep pak freedom, liri prindit kur është i lodhur ose kur ka nevojë të mbaroj punë të shtëpisë. Punë të shtëpisë si janë asnjëherë më të domosdoshme se lidhja që keti me fëmijën. As edhe njërë, sepse biznesi emocional midis teje dhe fëmijës rgjia më e madhe që mund të krijosh për një shoqëri. Kur vjen puna te sa duhet të rinë në anën sociale, është e vështirë sepse çdo ditë ndryshon. Nuk ka më normalitet gjysmore, një orë, varet edhe kur fëmia rritet kërkon dhe më tepër. Si psikologe unë shikoj temat në përgjithësi. Kur shikoj që një fëmijë shikon gjëra pozitive, për shembull sportin, mëson se si të luaj futboll, shikon një person që inspiron, të mos jepet, të vazhdoj rrugën e drejtë të ti, nuk më bezdis ajtë shumë sa mund të rinë telefon. Dhe nuk po them gjithë ditë, në kuptohet se me limitime. Por e shikoj që aji po forcohet nga anët sociale, po përdora anët sociale si janë pozitive. Në qofë se një fëmijë luan, ose shikon, video të smershme, video që janë negative për shoqërinë, atëre aji fëmijë edhe mund të frymëzohet për të bërë bullizim ose depresohet. Depresohet vetëm, ka një impakt negativ. Do të thënë, rrjetet sociale janë edhe pozitive dhe negative, por për prindit dhe për vetë ne, duhet të dim çfarë rrjet social ndjekim dhe pse ndjekim atë. Të falenderoj shumë për përgjigjen. Ne po flasim kryesisht për fëmijët, po a ka raste që bullizojnë edhe moshat e rritura? Pa tjetër, bilen nuk folëm mjaft për moshat e rritura, po, për arsye sepse fëmijet janë më delikat, po kjo nuk do të thotë që një rritur nuk ndihet keq ose nuk ndihet i depresuar në qofë se bullizohet nga të tjerët, me të pa drejt, lëndohet herë pasere. Ne nuk e dim jetën ati personi. A i mund të jetë një person shumë i ndjeshëm, a i mund të ketë probleme pune, që duhet të fokusohet, a i mund të ketë probleme shëndeti, dhe kur bullizohet nga dikush tjetër që nuk e di as pak vuajtjen e brendshme të tij, botën e brendshme si të fëmijës ose si të rriturit, atëherë ai vuan më shumë dhe kalon gati në të njëjtën kategori siç mund të kalojnë dhe fëmijët. Cilat janë elementet që mund ta quash bullizëm? Folja keq ndaj tjetrit në radhë të parë, edhe sikur të kesh prova, nuk e bën tjetrin të ndihesh mirë. Sidomos kur e bën anën publike ose flet prapa krave të atë njeriu. Sharja pa të drejtë ati personit, gjukimet, qelozia ndaj ti personit, qelozi zakonisht ndodhin sepse njërzit ndjen bosh në vetën e tyre dhe janë gjeloz ndaj të tjerve.
Unë e nisa këtë intervist me suksesi im është suksesi bashkëdhjetarëve të mi, dhe suksesi i tyre është suksesi im. Dhe kjo është e vërtet. Po, shumë faleminderit. Sepse jemi të gjithë të bashku. Të më thënë, gati një hakmarje me qëllim, her pas here, emocionale, për ta bërë tjetrin të ndihet keq. Si puna e biznesit të ti, si puna e familjes, ty si individ, fëmijët e tu, çdo gjë. Të flasim pak për shoqërinë e përparuar amerikane. Edhe pse në shkolla ka psikolog, ka kujdes në këtë fushë, përsëri ndodhin raste të bullizmit. Pse ndodh kjo? Është pak e keqkuptueshme. Jemi zhvilluar nga ana intelektuale. Jemi zhvilluar nga ana materiale. Por kemi ngelur shumë prapa nga ana emocionale, nga ana shpirtërore. Kështu, për shembull, në shkollat, zakonisht kur flas me mësuesët dhe kam shumë lidhje me mësuesët, sidomos të fëmijëve tim, por edhe me mësuesët që unë ndihmoj për punën e stresit, ato ndihen shumë të stresuara sepse ju jepet një lëndë që duhet t'ju japim fëmijëve aq më shumë detyra, të kërkojnë aq më shumë kohë për të bazuar te detyrat e tyre dhe mbetet fare pa kohë për të kuptuar anën emocionale të atij fëmijë që ndodh në shkollë. Gati e njëja gjë ndodh edhe në familje. Le të jetë prindi sado i mirë. Nëse një prind, sidomos një prind emigrant, siç jemi ne, punon 2-3 punë për të paguar faturat dhe vjen në shtëpi i lodhur, i mërzitur, nuk ka kohë. Jo se s'duhet gjetur koha, po e kuptoj, nuk ka kohë që të shtrihet me fëmijën dhe të flasë të gjej fëmijën të flasë gjysmore natë për natë. Ata mund ta zerë gjumi vet. Tani pjesa psikologjike vjen te ne. Ne bombardohemi nga të dy anët, sepse shkolla nuk ka mundësinë e dur për të edukuar fëmijën nga ana emocionale dhe intelektuale, sepse tani ana intelektuale është zhvilluar, pa jo nuk do të thotë që të bën njëri më të mirë. Diplomat e mia nuk më bëjnë mua njëri të mirë, më bëjnë psikologe të mirë për të dhënë diagnozat, për të trajtuar personin, po karakteri im të regohet ndryshe. E njëra gjë ndodhet në shtëpi. Nëse në shtëpi prindrit, fëmijët, nuk ndihen ngrohtë, me mirësi, me dashuri, nuk ndihen pa frikë, nuk ndihen të pakuptuar, atëherë ai fëmijë do të vitë ty dhe nuk do ketë këtë lloj problemi. Edhe në shkollë mund t'i dalë bazë vetes. Nështë si psikolog, ne tani kemi, duhet të punoj me familjet, me individin, me punën e ti, ose me anën socialet ti. Në shkollën, punën, familjen, bashkëshortin, veten e tyre. Prandaj, bullizmi është diçka që është përhapur shumë shumë, dhe sa do programe që ne të kemi nga ana psikologjike, unë vi prapë të ajo pikë që duhet të bashkojmë së bashku, për të ndihmuar njëri tjetrin, për të ndihmuar prindrit se si mund të kuptojnë bullizmin, se si mund të ndihmojnë fëmijën të dalë ban bullizmin, për të ndihmuar mësuesit të jenë më pak të stresuar dhe të ndihmojnë fëmijët me mirësi dhe dashuri, jo se mësuesit nuk duan, por nuk kanë kohën. Dhe një psikolog kur shikon një fëmijë ose një të rritur për një orë në javë, duke i dhënë këshillat e saj ose të tij, ajo një orë në javë është minimale që fëmija mund të marrë. Në qofë se shkon të shkolla, ose të shpia dhe këto gjërat vazhdojnë, këto gjërat negative, impakti negativ vazhdojnë, nuk mund të shikojmë zhvillim të madhë. Do të ndalojmë dhe njerë bisedën, doktoresh, do të kalojmë në publicitet, shikos në ruar, këthejmë pas pak.